Ndërronte të bëhej farmaciste, studentja 21 vjeçare vritet nga i dashuri. Katerin Paniagua, një studente 21 vjeçare universitetit, u vra nga i dashuri saj 25 vjeçar në shtëpin ku jetonte, çifti jetonte në Jarumal në veri të Antioquia, Kolumbi. Ata ishin në një lidhje për një viti. Autori, cili u përpoq të vetë vritej pas krimit, u ndalua nga policia pasi mori trajtim mjekësor për plagët të shkaktuara me thikë në trupin e tij. Viktima, e cila u mbyt me duar nga i dashuri, studionte në degën e farmacisë në Jarumal. Një ditë ajo ndëronte të kishte farmacinë e saj. Ajo donte të ishte e pavarur, tha nëna e saj, Ilenia. Ajo që mbaj mend më shumë për të janë buzëqeshja dhe lumturia e saj. Katerin u tha disa njerëzve që i dashuri e kërcënonte vazhdimisht, por ajo nuk i tregoi familjes nga frika. Shpjegon nëna. Ajo që unë kërkoj është drejtësi, sepse sot i ndodhi asaj, por më vonë mund të ndodhë vajzave të tjera. Në Jarumal, Kolumbi, u mbajtën disa manifestime për të protestuar kundër këtij krimi dhe për të kërkuar ndëshkime të ashpra për autorin. Në një letër, rektori i Universitetit të Antioquia, John Yaro Arboleda, shprehu fjalë të ashpra kundër varasjes së studentes, duke kërkuar që autoritetet të shpejtojnë hetimet. Krimi u dënua po ashtu dhe nga kryetari i bashkisë Jarumal. Nga administrata komunale ne shprehim dhimbjen dhe indignatën tonë për këtë ngjarje të trishtuar dhe jemi të pikëlluar që duhet të shkruajmë këtë mesazh për të solidarizuar me një tjetër grua viktimë. Sot ishte Katerin, nesër mund të jetë çdo grua tjetër në komunën tonë. Apeli është që të jemi të bashkuar dhe të ngrejmë zërin kundër të gjitha llojeve të dhunës që dëmtojnë integritetin, trupin dhe jetën e grave, tha kryebashkiaku.